Një gjërërat të rishë dhe cilet kanë vizion dhe unë kam një kënë vështim për të zhvillurat qytet, për të zhvilluar bashkëri. Shumë interesant kjo. Uh... Me qëllim qëtë, të mundësës sa dhe pak të lecimin e kësa e drama. Se koa nuk është se nga premton shumë në fakt, Zoti Uka. Shkurtimisht flasim pak për Skavicën një projekt që ne, si të syri televizion kemi ndjekur, kemi ndjekur për mes intervjisave me në studio, përveç veç të transmitimit protestave, për kemi parasysh një numër shumë të maf dhe një shtrirë shumë të maf geografike dhe numër shumë të maf të fshatrave që preken nga kjo projekt, duke e qërë një pjesë atyre potencialeve të ke fundit që ju thata, apo jo, kur përmendot potencialet e dibërës. Qëfar mund të bëhet me Skavica? Video, është shumë interesante, jo vetëm për mu, për për gjithë dibër, dibranet kude që janë, jo vetëm ato që jetë e ndibër. Mm -hmm. Unë vinë nga një zonë të cilat që u të fushë qidhe dhe është pikrisht në pelgun e drinit, ku mbulohet nga bitja u të është një nga breket. shatrat me të burë që ka dhe dibra. Bëtë fjalë për pasoja shumë të rëndët komunitetit dibranë. Bëtë fjalë për shdukin e 33 shatrave, për një sipërfaqe toke për 16.000 hektar, për një trashgjimi historike, kulturore, etnografike për 3.000 vjetër që ka treva adibres. Për zileta e gjika, por jo vetëm ka që në këtë studio dhe është ndalu konkretisht e kjo, si zgjithet? Qëfar ka në dorë një kretar bashkire të ke fundi se kemi prasur që kjo është një projekt që vjen nga qeveria qëndrore dhe mbështetet ose që jepet një kompani amerikane. Atere ka zhide sepse po abuzohet me pjesën e kompanisë amerikane në fakt sepse unë jam interesuar. Ne kemi e, ofruar dy zgjidhje. E se pari, duhet respektohet përshedura ligjore në lidhje me ndërtimin e këti projekte, që do të thotë, që gjitha takimet konsultative, që qeveria si pas marveshe që ka bërë me kompanin Bektel, me liqë, që i cili ka i fatke cishë në një datë shumë të keqë më 7 prirë 2021 fuqi, të bëjë konsultimet publike të ndiqen si pas procedura e ligjore dhe unë si kretar bashkisë ashëm nëse do të vetë besohëm, nuk dhe lejët që të abuzohet me, sepse ka do të me disa jetët edhe...